Mis edicioni I treti Kosovo Theater Showcase dhe jemi këtu me Aurela Kadriu që është dhe që vjen nga qendra multimedia e cila do na japi detaje lidhur me këtë edicion të tretë të këtij festivali dhe ta quajmë. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes, mirë se gjeta. Mirëmëngjesi. Edhe këtë vit sigurisht festivali do të ishte edhe më I madh apo jo, po të ishim në rrethana krejt normale, çfarë nuk jemi, po të mos e kishim pandeminë, do të kishte shumë më shumë mysafir, shumë më shumë shfaqje, ndoshta shumë më shumë lëvizje nëpër Kosovë. E realisht, realisht nuk është që jemi keq. Jo, nuk është që jemi keq, realisht në aspekt të programit të përmbajtjes, si vjet kemi pak më shumë shfaqje se sa vjet. Po në aspekt të mysafirëve, si vjet kemi pak më pak mysafir, normal për arsye se megjithse disa kufi u hapën, jemi në valin e dytë të pandemisë, që asaj që punihet si valja e dytë dhe njerëzit edhe ka pas shumë raste që e kanë konfirmuar, po meqense u rritën numrat në Evropë, kam vendosë mos me arë në moment të fundit. Natyrisht, kjo është diçka që e ka ndiku krejt botën, e sidomos skenën kulturore, edhe jemi pajtu, po gjithsesi kemi mëri një numër të mysafirëve që do të vinë, natyrisht të organizojmë festivalin, showcase-in teatror, duke respektu masat, mos I rrezikojmë ata njerëz që kanë ardhur, po dhe ata që vinë prej Kosovës për me ndjek aktivitetet. I keni marrë të gjitha masat e dura për t'i respektuar masat. Natyrisht, tashmë edhe krejt hapsinat, do të thonë jemi të shfrytzuar në 40% të kapaciteteve të veta, distancën, dezinfektues, maska, dorëza, gjithçka që është e nevojshme, po gjithsesi një pjesë e madhe e përgjithësisë ju mbetet individëve që vinë nëpër aktivitete për të kujdesur. E kemi edhe programin, e kemi nduar tani. A mund ta shpalosim pak, Aurela? Nis sonte apo jo, për 3 ditë do të ketë shfaqje dhe aktivitete të tjera, a? Nis sonte me shfaqjen Ballava, e cila është shfaqje mysafire prej Beogradit, prej Serbisë. Shfaqja Ballava është prodhim I Artefakt Fund, cilët I kemi partner që një kohë të gjatë, edhe është një farë në vazhdën e zgjerimit të festivalit, sepse edicioni parë ka qenë si showcase I shfaqjeve të prodhume prej qendrës multimedia, edicioni dytë ka qenë zgjerim në brenda Kosovës, do me thonë në shtetin tonë, kemi marrë teatrot lokale të Gjilanit edhe të Ferizajit, të cilat vazhdojnë me qenë edhe si vjetë pjesë e showcase-it, po për posë këtë një dyjave I kemi edhe dy shfaqje mysafire. Ballava është si qamarok, po më duket në Shqip, që ashtu e kom përshtypjen kido, anglisht për kthehet, në Shqip e kom përshtypjen si qamarok. Që ashtu po më duket është për kthimin, e kemi lënë titullin original. Në teatrin kombëtar ishte kjo shfaqje? Jo, shfaqja sonte është në teatrin Oda, në Prishtinë, edhe mundën me marë njerëzit me po, natyrisht do të ketë përkthim në anglisht. Edhe mandej sonte kemi programin të shkarkum, dhe me nuk ka shumë aktivitete, sonte kemi vetëm hapjen. Me këtë shfaqje, mandej prej nesër, kemi dy të ngarkume. Prej nesër kemi një panel, që menoj që është shumë I rëndësishëm, sepse kemi panel me dy aktore serbe, të cilat kanë qenë edhe vazhdojnë me qenë shumë të njoftuna. Po flasim për Jasna Duriqic edhe Mirjana Karanovic. Këto dy aktore kanë qenë kryesisht aktive në kohën e Jugosllavisë edhe menoj që janë pjesë e kujtimeve të njerëzve të vjetra në moshë. Po, natyrisht. Qa do tjetë tema e diskutimit? Realisht po kemi qef me to të diskutojmë për karierën e tyre, për arsye se janë pjesë e gjeneratës që kanë ndërtu karierën në Jugosllavi, edhe në film edhe në teatr, po flasë në kontekst kohor, kanë ndërtu karierën në Jugosllavi, mandej kemi ndoami në Jugosllavis edhe me pasë e qështë kanë rizbulu ato vetë vetën në kontekstin e ri historik. Të kjo pashkonim, po më bështypi, Aurela, dhe më thënë, po ka pashkonimit ashtë edhe ishte edhe sa javën e kaluar për fundojë festivali. Mirë dita do përdani, po. Mirë dita do përdani edhe kemi folë edhe kemi për cilë. Po, sa po ka pengesa, ose sa ka, nështë të dhona tjetër, lirëshmëri tash, edhe në komunikim, edhe në qasë, edhe në parafrem, edhe në diskutimet të tjela që vinë edhe shkojnë, andrejë këndi. E kemi pas këtë diskutim, një që manjarë këse më roam, nuk është reprezentative, nuk o përfaqësu se me folë na, për arsye se na jemi, në thëshim, pram të konvertum dhe me këtash na I takojmë. Na edhe kolegët tomë prej artefaktit edhe krejt kolegët që organizojnë mirë dita do bërdoanin, jemi pjesë e shoqnisë që kemi punu me vetën, kemi punu për me I largu
barierat politike dhe historike për cilat jemi të vetëdijshëm. Megjithatë e patë në Mirdita Dobërdan që patë shumë protestat, kjo na lënë me kuptu që sa do që na kemi punu, shumë punë kam bëjtë për me u bo, për arsye se gjdo vetë protestat në Mirdita Dobërdan për shkojnë të u zmadhu, të u zgjeru, për mu si vjetë ka qene frekshme kër e kom pa reagimin në mikrofon, të një djallit të ri, është përgjëna në kuptimin që kryesisht gjeneratat matreja po vazhdojnë me përcjell sjellje fashiste. Natyrisht që këto bashkëpunime me organizata të caktuara, me individ të caktuar janë të frytshme. Po këto për shkak këto aktorët që vinë, a e marrin, më thojë sa, një farë rreziku mbi vete kur vinë edhe atje bëhet publike një lajm që kanë shkuar në Prishtinë, edhe po flasin për diçka, po flasin qoftë edhe për karrierën e tyre, po domethënë unë kam përshtypjen që me ardhë izolimi mande që ndodh aty. Me ardhë në Prishtinë ato nuk ndërmarrin rrezik për arsye se Prishtina megjithatë është më ndryshe. Pa jo nga ne, nga ata kurse. Nga ata unë kam përshtypjen që atje ka shumë më shumë propagandë mediatike, njerëzit janë shumë më shumë të ngulfatun prej asaj se çka reprezentuan media, edhe natyrisht mendoj që po mundem më ballafaqu me sikurse një artist i yni të shkoj atje. Ne jemi shumë të hapur. Ne jemi shumë të hapur. Jo, nuk mendoj, ne jemi shumë të hapur me pranu, po kemi të lëshë kur shkojnë artistët tonë atje me paraqit punën e vet, edhe për Mirdita Dobërdani unë lexova plot komente. Hajde po flasim ajo që i bashkon tek e fundit gjithë këta njerëz dhe është skena, është teatri dhe aktrimi aty. Natyrisht. Kjo ka qenë ku kemi të përbashkëta pikat në aspektin artistik. Jo, mendoj që na nuk mundemi me mohu faktin që jemi afër kulturalisht, jemi afër edhe gjeografikisht edhe kemi shkëmby kulturalisht shumë me vendet e rajonit, me vendet e Jugosllavisë, kështu që ajo është pjesë e historisë të cilën na nuk mundemi me mohu, është pjesë e identitetit tonë kulturor, artistik, edhe mendoj që kemi shumë më shumë të përbashkëta se sa dallime në aspekt artistik. Po, se di sa është fushë e jamja për me folë, gjithsesi... Ane po i kthehemi programit, po. I kthehemi programit, po kam qef me kalzu. Jo, në thash, në aspektin që sheh në teatr, kur shkon, vullesh në karike dhe sheh për balë, artisti luen, aktor që luen. Ma nej, rënda programit, e kemi nesër një farë ecje me Florent Mehmetin, që është një farë ecje në kulturë dhe në objekte të kujtesës të kulturës underground të viteve 90-ta. Edhe kjo është një mundësi e mirë që kretë Mysafiri të programit e showcase-it realisht të njihen me kulturën e të 90-tave që është shumë specifike në vete. Ma ne e kemi prej orës 5 në Dodona, një shfaqje fantastike me regjitë të Kushtrim Koliqit, ku është aktor Adrian Morina. Mandej kemi shfaqen e Bekim Lumit, që është një prej është trashëgimi rëndësishme që nga kalon zotni Lumi para se të nga linë të vetë, është Artur Uija, e cila është këthy në repertoar të teatrit, edhe mandej i kemi dy shfaqje të qendrës multimedia, njëra shfaqje është Pastinët e Armiku të Popullit, që është prodhu vjetë, ka pas premierën vitin e kalum, e që fletë për një tem tjetër shumë të ndishme, është e trajton temën e ndërtimeve ilegale në Prishtinë, zhvillimin socio-urban edhe paka shumë çështjen e vrasjes së arkitektit Rexhe Pluci. Mandej kemi edhe shfaqjen që kemi bashkëprodhim me Teatrin Kombëtar të Kosovës edhe me Teatrin Volksbühne në Berlin, e cila kemi qenë të supozuar me pas premierën e shfaqjes në maj në Berlin, po fatkeqësisht për shkak të pandemisë jemi detyruar me e shty premierën edhe me ndru lokacionin. E kemi pas me 16 tetor në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Është mbajt, shfaqja është kthimi i Karl Mayt, edhe është një far teksti i sirt në kuptimin therrës, që trajton paka shumë mënyrën së qysh perceptohet sot lindja edhe Ballkani prej perëndimit, që atë superioritetin që perëndimi, Evropa perëndimore në përgjithësi, e ndjen ndaj Ballkanit edhe ndaj lindjes, tërheq paralele prej letrave të Karl Mayt të shekullit të 19, kur Karl Mayt ka shkruajt për lindjen edhe për Ballkanin, si kur disa toka të egra me njerës si kafshë kështë më rohë. Edhe sot
shfaqja kthimi I kalmajit, pak a shumë e tërhis një par paralele me ato se sot. Kjo ishte pas nesër, a? Po, kjo realisht me do 30, tash kur pibjan, anë nesër, pas nesër pibjan. Sa do të gjasë në zbalim? Deri me 31, do me thonë sot 27, jo, I 30 I bjen ma vonë. Pas të po, që I bjen? Të premte I bjen, kështu që ka ku. Ta të këmë të zinëm se shfaqe shumë e mirë dhe ka njerë që po në ndjekin e. Sot e marë të premte. A ka vendet lira? Aurela, si është punë e vendeve? Se tash me këtë 14% e hapsirave totali, do me thonë, Oda edhe Teatri Dodona kanë më pak vende se Teatri Komtare. Dhe sa I bje që Se dis, te Oda e di që I bjen dikun 65-70, te Dodona nuk jam e sigurt, po gjithsesi rezervimi I biletave është I obligushëm, për arsye se duhet planifiku shpërndarja e vendeve në përsall, edhe kjo duhet bëhet në teatrot përkatëse, do me thonë njerëzit duhet I rezervojnë biletat në teatrot përkatëse, natyrisht që munden me rezervu edhe në adresën tonë. Po është ideja që keni me Lëvizju, do me thonë edhe në Feriza, në Gjilan keni me qenë, me të njëta shfaqje shkoni edhe atje? Jo, në Gjilan jemi me shfaqjen Ajlan, që është shfaqje prodhume prej teatrit Gjilanit, me tekst Jeton e Zirajt, regjit Bleta e Zirajt. Ndërsa në Ferizaj me 28 e quajmë shfaqjen Balava prej Beogradit, ndërsa me 29 e kemi shfaqjen e Besim Ugzmajlit, Kontrolli dhe Makina e Dashurisë, do me thonë është prodhim I teatrit të Ferizajt. Ideja nuk është që në shfaqjet tona t'i promovojmë në këto teatro, ideja është që këto teatro prodhimet e veta ti shfaqim para një grupi mësafirës të cilët janë të përzgjedhë në kuptimin që në gjithdo vetë në showcase ftojmë kritik teatri, aktor, përzgjedhës festivalit. Që mundësi e mirë dhe për këto shfaqe që të shien nga ta që mund të distribuojnë publik? Definitivisht, është mundësi e mirë që njerëzit profesionistët e teatrit në Kosovë ta promovojmë vetë vetën edhe të lidhin urat bashkëpunimit me njerëz të rëndësishëm. 3 euro për të tjerë për student është 1 euro, kështu që është motiv shtes për të shkruar në pas shfaqjen. Definitivisht studentët. Në gjithë të knaci shpirtërore. Në rrasë të gjitha krejt bëhem I student. Studentë të përjetë student. Po, masë në sfona lypin kartela. Aurela, të falenderojmë shumë që ishe në studio. Falenderit ju. Në gjitha ditët e festivalit. Shumë falenderit. Do të